jeni keq kë staf. Pse po i bëni keq? Sepse po bëni gjana që nuk tolerohen televizor. Quhet njëri që ndurën thot, po si jemi ta, njëri është e ful. E vërtet, njëri është e ful banal. Po 12 tjerë po ja këtheni me të njëjtën monedhë. Kur kini mundësi me ullë dhe mi thonë qërë se rëshita, api di që jemi në televizion, të ndreqim mos më rëshit. Një herë, dy herë, tri herë. Jo, a i shanë, po a shanë e dhonë. Qka bone, e ullë nivelin edhe ti të ondin ma ta. Po kujtën që e zgjithë punën që ose dhe laj? Po. Për me ju siguru, në ajshë në këmë pa jashtu sot. Ajshë nuk është më banora këtu. Osha u hi këtu, sepse sot ku majtë më lidhe me njerës të cilë të ishin prezent qatë moment, kemi majtë më lidhe gjatë me Lolin, Lolen edhe me Fatmirin. Edhe i kumë të regu që është të krynë kjo punë, osha është të përështë. Këta tre kanë dasht me majtë më lidhen edhe kanë dasht një ajapë edhe shansë që unë mendoj që mundet me qenë dhe shansë e shkurt për osha, sepse së mundet me imbjetu këti formatit. Jo pse ojshe smunet, se u rritën qatë prime, ka qatë mentalitete, ka qatë stilë folunit, ka qatë okrejt, nuk i di regullat e televizionit, pa ato muni me animu ju. Ju zdoni me animu për dy ora shumë, ju muni që tash sa em të folun me nxerë për vetës edhe me fol banal kjo prapë. Më që nxerë jashtë. Po, një moment. Që ka ndodhë? Jeni o ka shumë mirë. Shumë bukër e ka me drejtë. Thët që fse votojmë edhe nxerim ojshen, thët nuk ka më gju banale këto. E rëgullum një problem, e nëzirim ojshën, ojshët tungë, s'ka banal. Po ka prekje me dur në përbyth. Ka kërcënime. Dalim të ato, po ka, kush po prek? Po prek e no. A nëzirim edhe e në njashtë, edhe e i probleme e eliminum. Të thotë po shep problemin e tjetrit, banalitet edhe është edhe kesha ka bueno. Oke? Okay? E caktum regullat e gjumit. E tham shumë bukër, dhe e dilën të ashojmë se qysh do të funksionon gjumi mos me e pengu dritat e nolëna. E përshetluen krejtë. Pa u bojës të 4 orë. Sherri juj, mos durimi t'juj, ky djali del në nominim dillën. Ky ka pas një detyrë sekrete, një mision sekret, një vjedhë gjanat se cilit nga diçka, që është transishme që me nëzit debat kujen gjanat. Qa që bëhet problema e pun, që ky përshkakt humanitetit edhe njërzilëkut që e ka, për me qëtësu situatin i tregon ati, dhe t'ka mision sekret, o vla, unë t'a ku marrë bluzën. Jo. Edhe për qafën bashkë. Jo, jo. Po. Që ashtu e ka ni? Që ashtu e ka ni, jo, ajo punë nuk, ajo punë së pranohet. Qysh që ashtu? Nuk pranohet ajo punë. Qila punë? Që ti kamera të e këmë zbulu sekretin dhe s'ma galzuki. Lema se ti edhe prom, thesh edhe sa adën e këmë zbulu, pas zbulu heq, lej ato palavra. Që e të kalzaj pësa? Edhe. Ky del edhe kalzon që u zbulu që s'munat me kry detyren. E hanë dënimin, është nëminim, se që ashtu ka pas detyren sekrete. Për shkak qasaj, që kanë mujt me prite me vetë, qonë e ndrisin kretë dhunën, dhunën e parë që bojnë me shkumi Afrikë. Kete gëzoni mas ma i disë kësaj. Shela më regojnë se jem të folun ju vetë, a kini mona i sanë.